Këshilli i lartë i prokurorisë ka bërë hapin e parë drejt zgjidhjes së drejtuesit të ri të SPAK-ut, duke miratuar me shumicë votash listën me 4 kandidatë që do të garojnë për postin më të rëndësishëm të strukturës antikorrupsion. Me 10 vota pro dhe pa pjesëmarrjen e antarit Zeqir Hodaj, KLP-ja miratoi emrat e prokurorëve Adnan Xholi, Doloreza Musabedhiu, Elvin Gjoka dhe Klodian Braho. Hodaj zgjodhi të mos marrë pjesë në proces për shkak të një konflikti të mundshëm interesi, pasi djali i tij është emëruar hetues financiar për SPAK. Pavarësisht kësaj, vendimarrja e Këshillit u zhvillua pa debate dhe në përputhje me afatet ligjore. 4 kandidatët e përzgjedhur janë vlerësuar si përmbushës të kritereve profesionale dhe etike për drejtimin e prokurorisë së posaçme, si dhe kanë dorëzuar në kohë platformën e tyre për drejtimin e institucionit. Në fazën e ardhshme të procesit, secili prej tyre do të thirret në një seancë zgjimore për të garuar vizionin e tij për punën e SPAK-ut dhe prioritetet në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Pas mbylljes së seancës zgjimore, Këshilli i lartë i prokurorisë pritet të zhvilloj votim përfundimtar për zgjedhjen e drejtuesit të ri që do të zëvendësojë Altin Tumanin pas përfundimit të mandatit të tij me 19 dhjetor të këtij viti. 2 nga kandidatët, Klodian Braho dhe Elvin Gjokaj, janë pjesë e sektorit të hetimit të korrupsionit, ndërsa Adnan Xholi dhe Doloreza Musabedhiu ushtrojnë detyrën në sektorin e hetimit të krimit të organizuar. Zgjedhja e drejtuesit të ri të SPAK-ut shihet si një proces me rëndësi të lartë për vimësinë e reformës në drejtësi dhe përforcimin e pavarësisë së institucioneve të posaçme.